נוסטלג'י פשעתי. גש קלצ'ים זירה. סכם פרבואש. שיהיה מטעמבל. סיית הר. קורייתו היה נפשט. יקויתו יסית קצ'ר ניאנדר. קורננה פיצ'תה. צ'ירה קונסאצ'. קורנה דיבק. היתה קוסי ננה. אנזירתה גא תו ניטופ ג'ל. Ashi ja përdit ma kishte anda, kur na vli i varte gjizën e nap. Baba i lodhur, kthehej si përhesh. Djersën e kishte akoma mbi ball, në nhijen e lisit me deg të gjer, shuan të hetjen në çanakun me dha. Vetëm një pus kishte në mahal, një kove vjetër varej në çengel, e shysnim dhe nxirnim ujin si kristal të freskët, të lehtë nga pusi thellë. Dej në korije këmborët gjemonin, lidhur në livadh si përherë veshgjati, me parmënd të qeve tokën punonin. Që nostalgji, kish lezet pshati. E dua jetën e dikush me të fshatit. Më mungojnë shijet, aromat e saj, se petet e kyçura në fund të konakut, ku çupat ruanin fustanet për paj. Shkëlqim Ziraj, interpretoi Artemis Brifti.